Përshëndetje dhe mirë se vini mi bashkë në transmetim të drejt për drejt në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndishni. Vrande e groposën baba në banesën e tyre, djali ndryshon deklaratën dhe fajson motrën. Vajza e pranon, donte të më fejonte pa dëshirë. Gjykata cakton për tre arrest në burg. U vra në burgun e Peqinit, Arben Leshi mohohet nga familjarët që refuzojnë të varrosin, prokuroria do të bëjë testin e ADN-s. Kryeministri parlamentari bulgar Osen Ljajzov në Tiranë, Shqipëria kampione e rajonit, ka përmbushur detyrimet për në Bashkimin Evropian. Tirana, kryeqyteti i dy samiteve nga vizita e Zelenskit tek plani i KE-s për rritje dhe konvergjencë në 28 dhe 29 shkurt. Policia gati masat. Borrell takon Kurtin e Vučić në Myni për uljen e tensioneve midis dy vendeve. Fatkeqësisht bisedimet pas suksesshme. Fermerët bllokojnë Brukselin me traktora këtë dhune në protest, teksa ministrat europian të bushësisë diskutojnë situatën. Shem tani më gjerësisht zhvillimet kryesore të ditës. Gjykata e Durrësit ka caktuar masën arrest me burg për tre fëmijët e familjes Meta, të cilët akuzohen për vrasjen e të atit dhe më pas fshehjen e trupit, të cilin e groposën në kasollën e Baktive pranë shtëpisë. Fëmijët kanë ndryshuar sërish trafimet në gjykat pasi djali i madh ka mohuar të jetë ai autori i krimit, të cilin e ka marrë përsipër e motra 19 vjeçare Hygerta Meta. Tre fëmijët e 50 vjeçarit Pëllumb Meta do të mbeten në burg pasi akuzohen për vrasjen e babait të tyre dhe bashkëpunim për fshehjen e trupit, të cilin e groposën në kasollën e Baktive pranë shtëpisë së tyre në Shënavlash të Durrësit. Hysen Meta, djali i madh i familjes, është akuzuar për vrasjen në rrethana familjare e azgjësimi kufomës në bashkëpunim, ndërsa Hygerta Meta dhe vëllai i saj Amarildo Meta për fshehje dhe azgjësim i kufomës në bashkëpunim. Në seancën e mbajtur në gjykatën e Durrësit, historia mori një tjetër rjedh, për shkak se Hysen Meta ndryshoi deklaratat e mëparshme ku merrte përsipër autorsinë e krimit, duke mohuar të ishte ai që vrau të atin, por e motra 19 vjeçaria Hygerta Meta, kjo e fundit mbështeti dëshminë e të vëllait dhe këmbguli se ishte ajo që shkrepi 4 herë armën mbi të atin, duke e lënë të vdekur në banesë. Pavarësisht kësaj, 25 vjeçari mbetet i dyshuar për vrasje familjare, ndërsa Hygerta dhe Amarildo akuzohen për fshehje dhe azgjësim të kufomës në bashkëpunim. Hygerta pranoj prap veprën që ka kryer, duke qenë se ka dhënë dy prononcime tjera që janë kundërshtim njëra me tjetrën. Sot tha që jam unë ajo e cila e kam kryer. Atje janë bërë dy deklarime kontradiktore. Në këto kushte ka vend për hetime të tjera shtesë, janë çështje që përket i përket organit akuzës për mbyllje hetimet. 19 vjeçaria Hygerta Meta tha se kishte konflikte të vazhdueshme me të atin, pasi kishte zgjedhur ta fejonte me një djalë të cilin ajo nuk e donte. Studentja 19 vjeçare tregon se i ati kërcënonte vazhdimisht se do vriste atë dhe nënën e saj, të cilën siç tha edhe e ka dhunuar fizikisht. Frika nga i ati e bën 19 vjeçaren të nguronte për ta denoncuar në komisariat. Hygerta Meta ka rrëfyer në gjykatë se pas kërcënimeve të vazhdueshme nga babai, mesditën e 10 shkurtit mori armën dhe ja drejtoi teksa i ndodhej ulur në divan dhe e qelloi 4 herë, akt për të cilin shprehu pendesë. Djali i vogël Amarildo Meta tha se nuk ka qenë në banesë kur ndodhi krimi, megjithatë sipas tij konfliktet që familja kishte me 50 vjeçarin ishin të shpeshta. Pas krimit të rënë tre fëmijët në bashkëpunim me njëri tjetrin e fshehën trupin e të atit në kasollën e Baktive dhe inskenuan zhdukjen e tij, të cilën pas 3 ditësh vet Hyseni e denoncoi në komisariat. U mbushën 3 muaj që Arben Leshi është vrarë në burgun e Peqinit nga një bashkëvuajtës, por trupi i tij ende nuk është varrosur. Së fundmi familjarët mohojnë që ai të jetë i afërmi i tyre dhe refuzojnë të varrosin atë. Familjarët e Arben Leshit që u vra në burgun e Peqinit mohojnë që viktima të jetë i afërmi i tyre. Pas ngritjes së këtij pretendimi, prokuroria ka tentuar ta identifikojë viktimën përmes gjurmëve të gishtave, proces i cili ka rezultuar i pamundur 3 muaj pas vdekjes. Në kushte të tilla do ta identifikojnë viktimën duke krahasuar ADN-n e viktimës me atë të familjarëve të tij, konkretisht me motrën. Pasi t'i japë përgjigje këtij pretendimi të ri të ngritur nga familjarët, prokuroria do t'i ripyes ata nëse do t'a tërheqin trupin për të kryer ceremoninë e varrimit. Nëse ata vijojnë të refuzojnë, prokuroria do të firmos lejen dhe varrimi i Arben Leshit do të kryhet nga bashkia. Më herët Instituti i Mjekësisë Ligjore kërkoi leje për të kryer varrimin e Leshit, pasi familjarët kishin refuzuar nga frika e hakmarrjes.
Arben Leshi ishte dënuar përjetësisht për vrasjen dhe më pas djegje në Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe në 2012-ën, pas kësaj ngjarje dy xhaxhallarë të Arben Leshit, Xhavit e Hajredin Leshi, u ekzekutuan përkatësisht në 2013-ën dhe 2016-ën, ndërsa u zhduken dy djemt e xhaxhallarëve të tij Artan e Klevis Leshi, fati të cilëve edhe sot nuk dihet. Arben Leshi u ekzekutua në qelinë e tij në burgun e sigurisë së lartë në Peqin në dhjetor të vitit 2023 nga Stokholm Jacaj. I plagosur mbeti edhe i dënuar i tjetër me burgim për jetin dritshaqja. Prokuroria po heton për një vrasje me pagesë të kryer nga ana e Mjacaj, ndërsa nuk ka mundur të identifikojë urdhëruesit pavarësisht se konfliktet mes dy familjeve janë të njohura. Policia dhe rojet bregdetare po vjojnë kërkimet për 20 vjeçarin që rëmbyen rrymat detare teksa po peshkonte të dielën në Porto Romano në Durrës. 40 vjeçari Aurel Ndoni ka qenë së bashku me vëllain dhe një tjetër person duke peshkuar me grep në zonën e Porto Romanos, kur ka rëshitur nga një shkëmb në breg dhe është rëmbyer nga rrymat e forta të detit në atë moment. Të njoftuar nga vëllai 40 vjeçari, shërbimet e policisë kufitare dhe ato të policisë së Durrësit, por edhe polumbarët e Reneas kanë shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes së bashku dhe kanë nisur kërkimet për gjetjen e trupit të shtetasit Aurel Ndoni. Ndërkohë, një grup i posaçëm hetimor i ngritur për rastin po kryen hetimet për të zbardhur rrethanat e kësaj ngjarje. Shqipëria është kampione e rajonit, kështu është shprehur kreu i Parlamentit Bullgarisë, i cili tha se vendi ynë ka përmbushur detyrimet për integrimin Bashkimin Evropian. Gjatë konferencës me Lindita Nikolën, kryeparlamentarin bullgar, tha se brenda vitit të dyja vendet do të kenë një linjë të rregullt ajrore. Rrugtimi i Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian ishte në fokus të takimit të kryeparlamentares Lindita Nikola me homologun e saj bullgar, Rosen Jeliaskov. Në vizitën e tij zyrtare në Tiranë, zyrtari i lartë i Bullgarisë e cilësoi Shqipërinë kampionet rajonit që sipas tij ka përmbushur detyrimet për integrimin. Shqipëria është kampionja e rajonit. Ajo përmbush të gjitha detyrimet e veta të politikës së jashtme. Morëm konfirmim për garantimin e të drejtave të minoritetit bullgar në Shqipëri. Në bazë të kësaj ne përkrahim edhe më fort rrugtimin evropian të Shqipërisë. Gjatë konferencës për shtyp, kreu i Parlamentit të Bullgarisë tha se brenda vitit do të ketë një linjë të rregullt ajrore mes dy vendeve. Në kuadrin e një viti do të kemi një linjë të rregullt ajrore për të cilën ne po punojmë fort. Kjo do të japë një potencial tjetër për zhvillimin e turizmit, si dhe do të krijojë mundësi të tjera të papërdorura deri më tani. Duke vlerësuar rolin e Bullgarisë në procesin e integrimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian, kryeparlamentarja Nikola tha se dy vendet do të zgjerojnë edhe më tej bashkëpunimin. Vlerësuam se janë të gjitha mundësitë që Shqipëria dhe Bullgaria të zgjerojnë bashkëpunimin dypalësh në fusha me interes reciprok, si infrastruktura, energjia, bujësia, industria minerale, teknologjia informacionit, arsimi, kultura, turizmi, mjedisi, mbrojtja, siguria e tjerë. Vendet tona i konsiderojnë pakisat kombëtare si urë për miqësinë e gjatë të qëndrueshme, si dhe një aset për vlerat dhe shoqëritë tona. Në fund të diskutimeve, kryeparlamentarët Jeliaskov dhe Nikola vlerësuan se mes dy shteteve nuk ka çështje të hapura. Tirana po përgatitet të mikpres dy samite shumë të rëndësishme që do ta vendosin atë në epiqendër të zhvillimeve europiane. Mërkurën në 28 shkurt me prezencën e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelenski do të zhvillohet edhe samiti i Ukrainë-Europë juglindore, ndërkohë që një ditë më pas do të mbrahet edhe samiti rajonal mbi planin e rritjes dhe konvergjencës. Më 28 dhe 29 shkurt Tirana do shndërrohet sërish në kryeqendër të zhvillimeve politike europiane. Të mërkurën në kryeqytetin shqiptar do të mbahet samiti Ukrainë-Europa juglindore, pjesët e cili do tjetë presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski. Ky samit zhvillohet pak ditë pas dy vjetorit të nisjes e agresionit brutal rus në Ukrainë. Presidenti Zelenski pritet të mbërrinë në Shqipëri mbrëmjen e së martës, ndërkohë që një ditë më pas, së bashku me kryeministrin Edi Rama, do drejtojnë samitin e rëndësishëm. Kjo është vizita e parë kreu të shtetit Ukrainës në vendin tonë. Presidenti Zelenski në prag të mbritjes ka falendëruar dhe vlerësuar mbështetjen e Shqipërisë ndaj vendit të tij. Pjesë e samitit mësoi se do të jetë edhe presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe komisioneri për fqinjësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi, si dhe lider nga vende të ndryshme. Pak ditë më parë në hapjen e ekspozites Ukraina një krim lufte, kryeministri Rama tha se fakti që presidenti Zelenski është bashkë organizatori i samitit ka një rëndësi të veçantë.
Gjatë dy viteve si antar e përkohshme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria ka mbajtur një pozicion të qartë në mbështetje të sovranitetit territorial të Ukrainës, duke dënuar agresionin rus. Më 29 shkurt po në Tiranë do të zhvillohet samiti rajonal mbi planin e rritjes dhe konvergjencës. Në këtë takim të rëndësishëm pritet të marrin pjesë kryer shtetësh dhe të qeverive të vendeve të Ballkanit perëndimor. Plani i Komisionit Evropian për rritjen dhe konvergjencën përfshin 6 miliardë euro grante dhe kredi. Qëllimi i këtij plani është sigurimi i përfitimeve të mëdha për vendet e Ballkanit perëndimor përpara antarësimit të vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Po ashtu, plani i rritjes dhe konvergjencës synon nxitjen e rritjes ekonomike dhe përshpejtimin e konvergjencës ekonomike dhe shoqërore mes Ballkanit perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Një plan të rep masash sigurie ka artuar policia e shtetit dhe institucione lizbatuese, masat të cilat do të zbatojnë gjatë vizitës së presidentit të Ukrajinës Volodymyr Zelenski në Shqipëri. Për të siguruar vizitën e Zelenski do të angazhohen mbi 1500 forca policore, ndërkohë do t'jenë në vëzhgime dhe rrjetet sociale nëse do të ketë thirrje për destabilitet. Policia e shtetit dhe institucionet lizbatuese kanë artuar një plan të detajuar masash sigurie gjatë vizitës së presidentit të Ukrajinës Volodymyr Zelenski në Shqipëri për të marrë pjesë në samitin për Ukrainën dhe Ballkanin Perëndimor. Samiti do të zhvillohet në masa të larta sigurie. Zbatimi i planit të masave për mbarvajtjen e rendit dhe sigurisë nga policia e shtetit do të nisë që më datë 27 shkurt, pasi në mbrëmjen e 27 shkurtit Zelenski mbërri në Rinas. Në total, mbi 1500 forca policie do të jenë të angazhuara për mbarvajtjen e rendit dhe të sigurisë për samitet. 1500 forca policie që përfshin antiterrorin, garda, FNSH, RENEA, efektiv të krimeve të rënda, por edhe të policisë rrugore të Tiranës, do të jenë të dislokuar në terren për mbarvajtjen e samitit, po ashtu garda dhe shish do të kenë agjent të shumë për të vëzhguar përveç terrenit edhe rrjetet sociale nëse do të ketë thirrje për destabilitet. Po ashtu në të gjitha pikat kufitare janë dërguar të gjitha fotot e personave që dyshohet se kanë prirje ekstremiste që të mos lejohen të futen në vendin ton. Policia e shtetit do të blokojë disa segmente rrugore, si dhe blokime të pjesshme të disa segmenteve të tjera, në varësi të takimeve dhe aktiviteteve që do të zhvillohen gjatë këtyre dy ditëve në Tiranë. Masat e ndërmarra nga policia e shtetit janë në bashkëpunim me agjencitë të tjera ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit, me qëllim garantimin e rendit dhe sigurisë publike, si dhe përmbarvajtjen e samiteve. Sa i përket sigurisë së personaliteteve që do të jenë në samit prej ditësh në vendin ton, ndodhen edhe ekspertë të huaj, të cilët kanë asistuar ndihmën e tyre në shoqërimin me eskort të personaliteteve të huaja nga Rinasi, sidomos një grup i posaçëm që merret me sigurinë e presidentit Ukrainës Zelenski. Në terren nga policia do të jenë edhe grupet anti-eksploziv që vëzhgojnë rrugët kryesore dhe kanë mbikëqyrje të gjithë perimetrin e sigurisë. Policia e shtetit ka marrë një sër masash të detajuara për sigurinë e presidentit Zelenski, duke filluar nga aeroporti i Rinasit, shoqërimi drejt Tiranës, në vendet ku do të zhvillohen takimet, akomodimi dhe shoqërimi drejt Rinasit në përfundim të vizitës. Forcat armatosura të ushtrisë shqiptare janë vendosur në Voskopoj në një stërvitje të programuar që do të zgjasë 72 orë. Regjimenti Këmbësorisë së Jugut zhvillon stërvitje në këtë nivel për herë të parë. Forcat armatosura të ushtrisë shqiptare janë vendosur në rajonin Juglindor në Voskopoj për 72 orë në një stërvitje të programuar. Çdo vit forcat armatosura kanë stërvitje të planifikuara në periudha ekstreme të motit, qoftë dimër apo verë, e për këtë arsye këtë vit u përzgjodh Voskopoja si një destinacion me kushte të vështira atmosferike. Regjimenti Këmbësorisë së Jugut, sipas kolonelit Gzim Marku, zhvillon stërvitje në këtë nivel për herë të parë. Është hera e parë që Regjimenti Këmbësorisë së Jugut zhvillon një stërvitje në këtë nivel në këtë rajon. Kjo stërvitje, në fakt, u realizua këtë në rajon me shpresje të gjenim dhe pak dëbor. Nuk që dëbor, por prap qenë kushte të vështira për shkak të motit me shi, gjatë gjithë ditëve në që qenë të vendosur këtu, por edhe kjo na shërben për të kalitur akoma më mirë. 20 vjeçaria Sonja Bako ju është bashkuar forcave të armatosura një vit më parë për të ndjekur ëndrat dhe pasionin e saj. E kisha si pasion që të isha pjesë e forcave të armatosura, më duke një punë shumë interesante, edhe për këtë arsye u bra pjesë. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, ka pasur shumë stërvitje të cilat na ndihmonin që të ishim sa më aktiv edhe të mësonim shumë gjëra që më përpara nuk i dinim. Kishte vështirësitë e saj për shkak të motit edhe kushteve atmosferike, por pjesa tjetër ishte përballueshme.
Juglindja e vendit kryesisht zona si Voskopoja janë përdorur edhe më herët si vende të përshtatshme për kryerjen e stërvitjeve ushtarake. Grupi parlamentari i Partisë Demokratike do të diskutojë këtë të martë për mënyrën se si do të vijojë aksioni në Parlamentin e Shqipërisë. Deputetët opozitar do të vendosin mes tre propozimeve, do të ridërgojnë kërkesat e tyre në kuvend për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, të ngujohen ose të hyjnë në grevurie. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike pritet që këtë të martë në orën 12 të zhvilloj takimin e radhës ku do të diskutohet forma se si do të vazhdoj aksioni opozitar. Aktualisht në tavolin janë hedhur tre propozime nga deputetë ndryshëm. Ideja e parë është që kërkesat për komisionet hetimore parlamentare të ridërgohen përsëri, dhe nga ana tjetër, nëse grupi do të vazhdoj apo jo aksionin e bllokimit të parlamentit, do të varet nga qëndrimi i Partisë Socialiste. Propozimi i dytë është ai i ngujimit të deputetëve të opozitës në Kuvendin e Shqipërisë deri në plotësimin e kërkesave të PD-së së rithemelimit. Ky propozim përkrahet nga një shumicë deputetëve të opozitës. Propozimi i tretë është veprimi më ekstrem, grevurie. Kjo ide përkrahet aktualisht nga disa deputetë, ndërta Dashnor Sula, Bledion Albati, Samir Korreshi, Isuf Çelaj. Greva e urisë, nëse ndërmerret si hap, do përfundoj vetëm me plotësimin e kërkesave të opozitës, që lidhet me ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare dhe zëvendësimin e anëtarëve të komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Dhe sipas zgjasave, se si do të vazhdojë aksioni opozitës, pritet të vendoset këtë të martë. Ndërsa opozita duket se nuk do të ndalojë as takimet në terren, të nisura nga gazment bari dhe flamunoka, që para protestës së 20 shkurtit. Për nën kryetaren e Partisë së Lirisë Ina Qirjo, votimi i ligjit për zonat e mbrojtura i hap rrugë shkatrimit të pasurisë kombëtare për interesat klientelistë të oligarkëve. Qirjo deklaron se me këtë ligj zonat e mbrojtura do të shndërrohen në sheshe ndërtimi në shërbim të pastrimit parave dhe krimit dhe korrupsionit, tekse i ka kërkuar presidentit të Republikës mos ta dekretojë atë. Grupi deputetëve të majorancës votoi verbërisht ligjin për zonat e mbrojtura, duke i hapur udhë në këtë mënyrë shkatrimit për interesa klienteliste të oligarkëve të pushtetit të pasurisë kombëtare. Me këtë ligj, zonat e mbrojta do të shndrohen në sheshe ndërtimi për resorte, komplekse pallatesh apo biznese, shumica e të cilave do të vijë në shërbim të pastrimit të parave të krimit dhe të korrupsionit. Në dëm të interesit publik dhe atij kombëtar, në kundërshtim të plot me Bashkimin Evropian, shoqërinë civile, organizatat mjedisore dhe opozitën, ne i kërkojmë publikisht presidentit të Republikës që në përputhje me autoritetin që jep kushtetuta të mos e dekretoj ligjin klientelist të majorancës. Profesuesi i lartë i Bashkimit Evropian Joseph Borrell ka njoftuar se gjatë konferencës së sigurisë së Muniut ka folur në takime të veçanta me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për uljen e tensioneve në marrëdhëniet mes dy vendeve. Siç ka theksuar ai, bisedimet fatkeqësisht kanë qenë të pasuksesshme. Borrell foli edhe për rrezikun me të cilin përballet Europa për shkak të dy luftrave që po zhvillohen aktualisht. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, në një tekst të publikuar në faqen e shërbimit të BE-s për punë të jashtme, ka shkruar se gjatë konferencës së sigurisë së Munihut ka folur në takime të veçanta me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për uljen e tensioneve në marrëdhëniet mes dy vendeve, por siç ka theksuar ai, bisedimet fatkeqësisht kanë qenë të pasuksesshme. Përveç Kurtit e Vučić, Borrell thekson se ka pasur një numër të madh takimesh dypalçe me partnerë të BE-s nga e gjithë bota. Borrell thekson në njoftimin e tij se atmosfera në konferencën e si vjetme në Mini ishte e veçantë sepse, siç tha ai, të gjithë u ndërgjegjësuan se Europa është në rrezik për shkak të dy luftrave në afërsi dhe shumë konflikteve të mundshme në mbar botën. Të gjithë u ndërgjegjësuan për realitetin në konferencën e sigurisë të Munihut të këtij viti, se Europa është në rrezik për shkak të dy luftrave në afërsi dhe shumë konflikteve të mundshme në mbar botën, nënvizoi ndër të tjera Borrell.
Aleksej Navalni ishte gati të lirohej në një marrëveshje për shkëmbim të Burgosur sipas alatës së tij Maria Pevçik. Ajo tha se lideri I opozitës ruse do të shkëmbejë me Vadim Krasikov, një vrasës rus me pagesë që po vuan dënimin e përjetshëm për vrasjen në Gjermani. Aleksej Navalni ishte gati të lirohej në një marrëveshje për shkëmbim të Burgosur I shkurvdiq, sipas alatës së tij Maria Pevçik. Ajo tha se lideri I opozitës ruse do të shkëmbehej me Vadim Krasikov, një vrasës rus me pagesë që po vuan dënimin e përjetshëm për vrasje në Gjermani. Dy shtetas amerikan të mbajtur aktualisht në Rusi do të ishin gjithashtu pjesë e marrëveshjes, pohoi aleatja e Navalni. Ajo shtoi se negociatat ishin në fazën përfundimtare më 15 shkurt, të nesër me Navalni vdiq në qelinë e tij në koloninë e Burgut në Siberi, ku po mbahej me një dënim 19 vjeçar për akuza që shiheshin gjërësisht si të motivuara politikisht. Sipas saj, negociatat për një shkëmbim të burgosurve kishin nisur prej 2 vjetësh. Zyrtarët e Burgut thanë se 47 vjeçari Navalni ishte ndjer keq pas një shëtitje. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka bërë të ditur se 31.000 ushtar Ukrainas janë vrarë që kur Rusia ka nisur pushtimin e Ukrainës 2 vite më parë. Çdo humbje është një flim I madh për ne, ka theksuar Zelensky. Presidenti Ukrainës u shpreh se shpreson se një samit I liderëve botror do të mbahet në Zvicër në muajt e ardhshëm për të biseduar për vizionin e tij për paqen. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky bëri të ditur se 31.000 ushtar Ukrainas janë vrarë që kur Rusia nisi pushtimin e Ukrainës 2 vjet më parë. Secila prej këtyre humbjeve është flijim I madh për ne, tha Zelensky. Presidenti I Ukrainës deklaroi se humbjet e Rusisë, një 180.000 ushtarë të vrarë dhe 500.000 të plagosur në këtë luftë, që është shifër shumë më lartë se vlerësimet e drejtanishme. Zelensky u shpreh se shpreson se një samit I liderëve botror do të mbahet në Zvicër në muajt e ardhshëm për të biseduar për vizionin e tij për paqen. Ne nuk duhet ta humbim këtë nismë diplomatike, deklaroi Zelensky. Ai shtoi se pret që kjo nismë paqes t'i prezantohet Moskës. Zelensky gjithashtu tha se fitorja e Ukrainës në këtë luftë varet nga mbështetja e Perëndimit, e cila është përballur me rezistencë kryesisht nga ligjvënësit e Partisë Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fermerët belg, por edhe nga vendet të tjera europiane, kanë bllokuar një pjesë të Brukselit me traktor para ditën e të hënës në një protest ku kërkohet që të trajtohet nga institucionet europiane kriza në sektorin e bujqësisë. Protesta që ka degeneruar në akte dhune është organizuar teksa ministrat e bujqësisë të vendeve europiane u mblodhën për të diskutuar situatën e krijuar. Fermerët belg, por edhe nga vendet e tjera europiane, bllokuan një pjesë të Brukselit me traktor para ditën e së hënës në një protest ku kërkohet që të trajtohet nga autoritetet europiane kriza në sektorin e bujqësisë. Protesta që degeneroi në akte dhune u organizua teksa ministrat e bujqësisë të vendeve europiane u mblodhën për të diskutuar situatën e krijuar prej disa javësh, ku fermerët në të gjitha vendet europiane janë ngritur në këmbë për shkak të çmimit të ulët me të cilat blihen produktet e tyre, teksa çmimi I karburantit është rritur. Rreth 100 traktorë u parkuan rreth selisë së institucioneve të Bashkimit Evropian për para fjalimeve të planifikuara, një distancë e shkurtër nga vendi ku do të takoheshin ministrat. Policia përdori ujin me presion për të shpërndar turmat të cilët I kishin vendosur zjarrin gomave të automjeteve. Policia kishte rrethuar një zonë të gjerë për rreth ndërtesave të BE-s, ku ministrat e bujqësisë të vendeve anëtare të BE-s po vinin për të diskutuar se çfarë mund të bënin më shumë për t'u përgjigjur kërkesave të fermerëve. Në të gjithë Europën, fermerët kanë organizuar protesta për të kërkuar veprim, pasi produktet e tyre blihen me çmime të lira nga supermarketet, ndërsa përballen me konkurrencë nga produktet e vendeve jo anëtare të Unionit. Merecimet e në gjithë kurorën e atrakcioneve kulturore, Muzeu Ikonografiko Nufri është guri që je bukurin më të madhe guidave në qytetin e Beratit. Drejtori I Nufrit, Miklor Pasku, thot se gjatë vitit që lan pas, muzeu është vizituar nga mbi 76.000 shqiptarë dhe të huaj.
rritja e numrit të turistëve të huaj në Berat e kaloi çdo parashikim vitin që lan pas. Sipas të dhënave nga agjencitë turistike dhe ato të kulturës, statistikat tregojnë se më të vizituara kanë qenë Muzeu Kombëtar Ikonografik Onufri, Kalaja dhe dy lagjet muzeale, Mangalem dhe Goric. Në gjithkurorën e atraksioneve kulturore, Muzeu Ikonografik Onufri është guri që jep bukurinë më të madhe dhe përfundimi final i gjithë guidave në qytetin e Beratit. Drejtori i muzeut Miklor Pasku thotë se viti 2023 ishte viti turizmit për Beratin me sezonin që zgjati deri në muajin nëntor, ndërsa Muzeun Ikonografik e kanë vizituar mbi 75.000 persona. Interesi është i lartë nga europianët, por ka dhe nga ata që vinë nga Japonia e largët. Themi edhe për muzeun ton, duke që përfshihet patjetër në guidën edhe në numrin e lartë të vizitorëve që ka njohur dhe qyteti i Beratit. Ne flasim për shifra mbi 75.000 vizitorë, që është gati dy fishi i atyre që e kanë vizituar muzeun në vitin 2022. Patjetër është përtej të çdo kapaciteti ndonjëherë, sidomos muajt e verës, por këtë radhë sezoni është zgjatur deri në nëntor, në fillim të nëntorit mund të flasim një numër rekord vizitorësh që muzeu i përballoi me sukses. Vazhdojmë këtë vit, spanjollët mbajnë një numër të lartë, është në top listën, janë spanjollët, polakët dhe italianët. Pastaj vinë vizitorët nga Franca, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendet arabe. Kemi një lajm të mirë sepse kemi rifillimin edhe të grupeve nga Azia e Largët, Japonia, Indonezia e kështu me radhë. Ne jemi shumë entuziast, presim një fluks edhe më të madh vizitorësh dhe një interes shumë më të madh edhe nga agjencitë turistike. Muzeu Ikonografik Onufri, që mban emrin e një prej kryemjeshtrave të pikturës shqiptare të shekullit të 16 Onufrit, përbëhet nga një koleksion prej 173 objektesh të përzjedhura, nga një fond prej më shumë se 1500 objektesh që i takojnë fondeve të kishave dhe manastireve të Shqipërisë. Mirë, shkëm dhe një publicitet, këthejemi pas pak.